Team Deathmatch 69 parkour. Ty bendiv sa qa duhet me bo këtu. A duhet me hyp nel? Po duhet me hyp nel ndodhe. Ka jeni jo? A ke marrë mja? Të ishat njejtej. Për një mja? Unë jom të hyp nel. Gago me Night One. Jena të rujt këtu une, Gago, Kledi, edhe një djallë, se ndim kush është. Unë zdi, a kini ju këtë kon, a kini ju... Kuku, mo, mo! Ton kanë roje, ton kanë roje. O, në saj, me ju. Me grështë. Që është jo, që është e kalove ti? A, Gago? Dhe të me kalove atë farë. Kuku. Që është e kalove ti ato, Gago, apë në tregon edhe neve? Normal bubi që këtë që të qëtë atari që amon me shqit zhjit edhe... E së të tash nuk t'i shqit për jam bol... Koko, mo! Qështë që shtek letë këtu? Që rrëj ma e pa... Bjerë! Po? Edhe maja të drejt posht ma të kaj këtën. Që kurash? Po të lujtësht, bas me e këtë... O, rrë... E qështë e kalove Gago ti këto? A hecë aty a? O, shabë, ja pëllëtërova. Qem ka... Ja së të pojka e. Kukuraj. Mo, se tash... Prej, qësh ke me hecë, kështu ka dole. Qësh me hecë, tash kështu ka dole. O, shka, ja e, patonja, s'ka patemi. Kuku jëm të hecë. A, mo! Mo! A, mu isha me të mbrij, me t'hi shken, ma qësash. Që kjo e myti vetën. Pse ka u konaj? O, pu... Por zote. Që gaga kam vjen bas? A, ku me t'në zonë qësash. Prejte kletë një që t'a rejmë. O, kuku! Prejte, prejte. O, që shë e ka cibë... Iki! A di që nuk taj... E vema... Kukë s'kova në rëzi hiq... O, mo! O! Mo! Kukuk puta ti. E ka përshkona i tjetëri, unë e s'pesho këto heqë, më së farë qicere aj. Që, ku e ka mora aj altin mëre? Ka moron. A o shku dhe i nëllë taja? Qipa s'ka moron. Qysh mërë vla o shku aj dhe i nëllë? E ka kryzot nija. O jash. E më s'ka dhe një vra, sorry. E më ju t'i vetën aj. Jo, s'po mundët me na po. Se s'o për... Që zdo me navrat ashtë në hanë. Ja. Po po, një plu manxejti. Që kjo është të burë po... Ma drejta i ke altinej. Ma mara, une që tu këpu ta morë burë. Me mujt mi shkuti që shratë më ratë me ti hi shkenë ma. Me ja marë që atë alti. Që hupi piradorit. Që po. Ja ka bo off-fader atë jaj. Qa kam këshyrë? Kam firë. Mësë në... Gago erë dhe më këthi, o? Asë më kini në zonë dyta. O, mo! Që me? Ka për re, re njoni, e të re njoni qëtu. Re, re. Re, re, kletë. Ka për... Visë të rejmë qëtu. Por, dhe të më rejnë, kësa me bune. O, e sa shpejt se mre! Njori në reva, atë shpejt me realtin! Atë energi, energi, atë! Ka është? Sa nëzojmë gushë që? Goa ka është? O, mamre! Atë tash! Amo mamre! Njeke, njeke! Njeke.
Zove su! Ih ja to natiš, ko će? Kao... Moma se tri, moma. O, moža. Kupo ikaj. U energiji. Dalje mu se... Mama rekao što pom džume pljuma, mama džume. Kako kurde kad to me dek mor vlati? Dokao se. Kum te ne, te adeni. Eta što, eta. A spomuj me kto me cila? Spomuneš? Au, hrvi, hupe me. Es, kukena me hup, taš, mujši me hup. Ku, kupo na čon, taš. Ek mu mora vla benzin. Mu mujte me hup, to te mrek. Aj, taj. O, gago mre. Ja, smo reći. Čekupi, dika krejt mora vla. Čušupi kum. Tu doš našu gago, raj. Mota! Ale... Če če, on grada jaka, sad si kao buktilo. Moma zbjer poš, betar! Aj, zot nijaš koji neljt. Ja. Po. Ande mogu. Či cera šta je? Aj, dič kako? Ip mune neljt? Če si tu gago? Te guma. A pe še ćeš pojegat taj piradorit? Po zdi će oka bonej. Ku jo mora ta šune. Ku duot mora vla? A duot me kci... Dovaj. Aha. Kto ona duot? Ka dalje mu su gutaš zemar. Ta džojim vendin. Mo! Kuku, opet me škedne prče sine gago. Kalaka. Putaš! O, čaj, ja skišanca me krija. A posluža. Sva desme. Če taš još imam bossi kur Spider-Man? Na to boss. Momora ti? Če će kod dođ pitri Tores? Kuuu. Ed se ne ljetaš. Ed se kako vaš pet mor vur? Če tu te guma? Mombas mo zbjer. Gdje tu more ne ljetaš, a što? Taš ja tu del? Mo! Kusa zore. Otaj! Kuku. Čaj djeli džena će skob mikrofon mor bur ta. Skob mikrofon se baš... Peljuj ka mi je. A je kaljuna. A je kaljove a? Gledi čaj tu bo gled. Čaj tu bo ti. Tu mu tu me kaljubi ne moraš kova dejt. Ajde kad dalje daš, hipći tu. Što ovaj? Puta! Pse mozgako, a kan mora on da? Uop, uopom dukat. Juu. Mozgoj, hip more nejt kad dalje, more tak... Ti će pa krej! Ajde se mu kad du pongut na one... Dalje daš tu. Mir. A je taš kdo? E taš kdo problemi? Ko krej ti filimi ta ko? Ha! Dokaj te kaljova dej dikun. Haro, kdomec. A do te da će ti kupo hip rima? Kukua rima? Haro.
Haru. Prejt ka dole. Haru. Zdona me Haru, veç zdona me këshyr, ka duhet me hiq tash. Unë jom një kun, qëtu tash jom hyp. Qa bo një e një mirë? Mas ko shkolla këtu na, që e pas kalion kyni. Hadi, hadi qëtu. Aaaa, që shëm të jypë si kur Spider-Man, së dini jo. Tash ku duhet, tash a duhet këmona. E mora energjin. O, bre. Kuko e kom gjetë, rrugicën e kom gjetë. Hajde, edhe sa kena e... 14 minuta, më zbaj gare. Veq ishala nuk bini që tu tash. Opet autobusa? Ku, ku, ku po duf ka me shku e? Mo. A, ja, ja, klet, e hongrem. E hongrem, mo, pëta! Ku, ku, ja, mor vlok, kështë ka bo të këto sande të qërë të qëja mor bur. O, ku, ku e? O, Gago, s'kini nevoja tona heq mor bur, Gago. Shko rrethëm rreth, ndigon ti mu, shko rrethëm rreth i shek klupat në zid, në gjitëne. E qa me bo pëse s'po shkon ti atje, pro? Po që atje e më shku une, po s'po muj me arë njerë dhe që aty ku jeti që tash. Hadi, ka dole. Mo, ka dole. Qysh po ujëm që tu kleri ti si kur Spider-Man me njerë e po në gjitë është mërdo. O... S'ki nevoj me prej kanal logo në HV Chicks. Qërë për dritare e këtë. E, qëtu, qëtu. Qëtu të asho në s'po moj. Putas! Hajtë kletë shko atjen, atona, edhe më shko atona ka rrëjma, shko rrëzëm rrëzë. Kur shko në rrëzëm rrëzë ishe do klupat në gjitë në zidë. Hypë në bito. Da. A, po, vëllohaj. Ajde. Qëre po e kanë sitë këto e këku. A pëshe? Qëta është po vijet une? Gaga u shëkat, më si ki kalu Gaga? Jo krejt, ku pas ka me shku të nëllë të burë, nëzdi që e të folë ti. Aj, kaluva. Së ka me shku. Po, une po të kalëzaj dhej që aty... Normal, a? Ku... Cili? Që kjo që pëlluna? Po... Pse o, shku lërga? Dish! Sa e lavdove njerin, dish! Kokloj! Jo, bre! Qërë e ku jëmë të ujë punë tash? Erda për dyten herë e që të vendi... Hadi, kletë, tash e kena rendin. Ma! Ma, ej, që kjo... S'kena shansa, hiq, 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 hiq. Po thush, a? Qëra kurash, ej. Hiq! E, tash. Sta mërë mendja, hiq ku du të më shku me si. Këto jonë diqka death matcha ma të zorta që i kum po në erën GTA që i kum dujt. Së kjo shumë. Gago, veç X preke, qëre? Veç rinë që tu edhe e prek X, afro është tu edhe e prek X. A kur s'pa pësoj se? Ti e mësove qëto, ti e mësus. Kled jo mësus, ha? Mësus i ri. Më ndalu, ndalu! Adi ka përpash zote, bravo. Kledi, për s'ki nevoja tona, zemë. Ej! Oj, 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 kom kryo, ne. Adi këtona, ej! Adi ka kom bas meje. E ki kryo, eh? Adi këtona ka kom bas meje. Hec! Hadë, hadë. Te, rrymen, letë ti rrymen që ku i ka gjithë baci rrugën. Qërve që hypë qëtu? Edhe hypë në për këto klupa. Që? Qa asho? Hypë në. O, ma letë. Po dhe. Po, po e. Së pëm hypë mëre? Po që, së pëm uj me hypë. Që, hypë, a që, që, hypë edhe nëllë, hypë. Hypë. Hajë, hajë, hypë ti. Që, që, rriti, rriti. Shkova une.
Hadi bi u presi tu. Kuku ka bo tërsen si më ka shok. Kuku ke shturoj. E, që tu? A o të hordi kush? E, që tu, e, që kena me hi? Mo më më së më shtyni. Hajt a këshyri në shkyll që alë ka du me bo? Qysh për kalon më në vëllë kjo? Edhe që kjo është e letë burë. Qysh për kalon ti qëto? Oh, mas! Po më po bi, vla, po bi se s'po mu i qëtu për burë. Po du mja të ngujtë kjetën kjimë. Apo... Mo, mo! Që kjo pa t'iken e, kishë marrë mërë kjo sërë në zi. Kled, ja? T'iken e kam? Jo, e tjetëri. Po edhe kledi e ka thikin mëre? E ku e mora thikin? Edhe jo përkin e thikin këshirë në e? Jo vla unë e veç benzin kom! Kena thikin. Jo pasha zotin s'kom thikune. Valla s'kom. Pa ka hejt qafën e! Ani, pse i the se kena thikin? Që ko thika poshtosh? Me ndru të boksi, ko edhe... A, ta sheka pa sistemin pra... Me këtë këtu burë. Po dhe 4 minuta s'ka shansë ta me kalu qëto. Kjo hard është ej. Hyp. Hyp më së mlel. Qa ashtu. Që kjo më bërë tu. O, o më zemër ka bulli. A në zemër kisha? Tash e kur bjen finen, ti t'ku me t'hithi ik. Mo mos bjesh tu! Qa e ka me orë këtu kështuroj. Si sharë ku me t'pik si ku e. Mo qa e ka t'u ro? Si bjen ti. Si bjen ti, t'u po është. Mo ta q... Gago, a e ki mreqa t'thik po? Ja jo, kam bjen bas me thik. Po do kësh. Se shpejt, një të shku e... Ceva videtarës. A, që më pështu se më kapi... Më kapi tuta. Unë zdi ku e kini marrë ju atë thike. Që qëta zhviti me thikune, pa thike dhe po vjen qëtu ti. A jenë veti që e të folti. Hadë edhe 3 minuta ta kry qëtë ma, padë ta kry bre. Kledi, hec. Që kjo është e se duhet me kryu në qëtash, mos mu dërzu hiq. Për 3 minuta e kryj. Qërej? Gago e ki kalu ti ato tjetër aty nëllëta? Ja, ja. Se po ndryshohen në gjyrat këtu mërbur. Cik mër vlog? Orbri! Orbri! O, qa bone! O, orbri, që shje e mirë, mirë se erdhe. Jena që 30 minuta jena që tu. Që 30 minuta jena qëtu të bo video edhe një death match jena të bo thash që është Orbi qëtu mi hup nervat pak. Puta! A e ki qëtë closed beta to Clancy's Ghost Recon Wildlands, a e ki? Aha. Qëllën? Po po. Ghost Recon Wildlands. A e ki ti? A ka dojnë, a? Po mërë beta ka dojnë? Dje komendore ajo. Kukua. Dje. Njesë që mund kryet. Dhe të kryet, mëre? Një diqka. Dert. Na jena berë që tu jip në përbanesa që ishin dit. Edhe 40 sekonda. Që tash bash për 40 sekonda kur e kryi që ato që atje. Qërë veç. Qërë për 30 sekonda. Veç këqërë. Qërë. Veç këqërë. Qu, qu. Qu kur që një svangali se ti e përvras. PUTA! U kry! Rosh! Shoku mërë me të s'ju ka pëlqy që kjo video, mos rëmë bo share, like, komente dhe shijem në gara.